Filon. Përshkruaj mashkullin tënd ideal me tre fjalë. Inteligent. Po. I suksesshëm. Edhe i pashëm. Patjetër. Çfarë sinjali jep Arta kur pëlqen dikë? Do të ai preki flokt? Si? Po, ç'a? A kujdes? Mau lali mau. Cili është lloji të brëndshmeve që të pëlqen më shumë? Me Lara. Në ato që ndina rehat. Oke, okay, dhe me që jemi aty, çfarë ngjyre të brëndshme shke tani? Po, po. Zeza. Çfarë detaj shef Arta tek një mashkull në takimin e parë? Dhëmbët. Dhëmbët? Po, e buqeqen. Shumë e buqeqen. A ke dërguar, kujdes? Ka më fort. A ke dërguar ndonjëherë sexting, pra mesazhe erotike? Jo, s'kam. Jo. Ke flirtuar online me dikë që ke njohur më parë? Jo, asnjëherë. Au, tash. Pozicioni preferuar për të fjetur flasim, ëh? Fjetur. Në gjak. Po. Pjesa më seksi e trupit të ndarta. Mau një Arta, mau, mau. E, humbi. Tek pyetja në... Ka tre mundësi, arroba të Arta. Ani besan pyetjen, pra. E se janë gjona që nonin ato, kur janë gjona që nonin. Demi, që co. Mindo se mi vro. Së moj mindo. Ha? Hip moj. Ishtë kam të nashtaj kësha. Kam të. Ty pina lë beta ju. Po, po, po. Edhe pak pyetje kam betur. Po me ishkujt, qëfar me ndonë ti se përqej më shumë të ky, të kë Arta? Në shikem të parë, ndoshta flëkt. Ujte! U tërbua dhe dhemi s'ka fërë, dhe të gotë të bugë. Unë dhe me ndalojmë!